Të kësaj lagje, edhe me kryetarin e bashkis i kemi sjaruar gjitha çështjet një nga një. Direkt mbas kësaj, unë si administrator i kam pritur banorët e kësaj lagje në zyrën time, në njësinë administrative, ku kemi vazhduar e bisedën dhe sjarimet. Absolutisht, unë jam këtu për t'i shërbyer banorëve të njësisë administrative Labinat Fushë, e cila është njësi që ka rreth 7000 banorë dhe një edhe i kemi sjaruar, edhe kemi i kam unë me mbështetjen time i kam detyrën nga bërë absolutisht, kam vajtur në përzyrat e tyre. Kërkesat e protestuesve, mu mi kam parashtruar kërkesat të gjitha një nga një, i kam gjuar me shumë vëmendje, më kanë thënë që biznesin fjalë do ka grabitur ujin e fshatit, biznesin fjalë do grabisi tokat e fshatarve, toka të cilat me letra apo pa letra po për të punuar për kaq vite. Edhe direkt mbas shqetësimeve këtyre un kam kontaktuar dhe biznesin fjalë. Edhe absolutisht më ka thënë shprehimisht që nuk duhet t'ja bëj të tjerëve atë që s'duan të ma bëjnë mua. Absolutisht nuk më kanë siguruar që edhe bashkia nuk ka ndodhur që të grabi të marri ujin e Grishanit apo të fshatit dhe nuk ka për ndodhur. Absolutisht që nuk më thoni tash gjithë më thonë kujt i ka marrë, kujt i ka grabitur tokën. Edhe do jemi ne që do ta zgjidhim këtë çështje. Edhe nuk ka për ndodhur kjo pjesë. Unë jam edhe një herë jam për të shërbyer banorëve, por absolutisht edhe biznesin më vjen keq që kjo çështje kthehet në politike, ku ish deputet Vint i Frymëzjarrit, unë nuk e dua këtë pjesë, unë dua që banorët e zonës të qetësohen, sepse nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhi që t'i gabiten si që thonë me dhunë tokat, ujin apo diçka tjetër. Ju pretendoni, banorët në fakt kanë video dhe pami që tregohet ndotja e lumit të shkumbim, por edhe djegja mbetjeve natën. Ne disponojmë këto fjalë të banorëve pikërisht me video. Cili është komenti juaj? Komenti im për këtë pjesë absolutisht që edhe problemet që janë zgjidhur dhe do të zgjidhen dhe në vazhdim. Unë për pjesën e ndotjes, sa kam i kam marrë dhe informacione dhe shqetësimet ja kam shprehur dhe biznesit. Absolutisht. Jam mbetje, domethënë që derdhen në lumin shkumbim duket por jam i lirë në storizat. Absolutisht. Por kjo pjesë mund flasë edhe administratore. Përgjësia që ka pushteti lokal është që do marrin masa, do me thënë do shikohet kjo çështje që zgjidhet. Absolutisht nuk ka çështje që nuk zgjidhet. Por më vjen keq për pjesën që të baltoset nga politika ky biznes apo çdo biznes tjetër që është në njësinë e Labinotit Fush. Them politika sepse në takimin me banorët neve, me kryetarin e bashkisë, një pjesë banorëve absolutisht, një lagje, neve i kemi sjaruar me kryetarin e bashkisë dhe janë dakord me atë që ne kemi sjaruar, po për çfarë do protestoni, po ne do protestojmë. Po tash kur parashtrohet 1 2 3 5 kërkesa dhe këto zgjidhen, unë nuk e shikoj logjikshme që të vazhdohet, megjithatë prona të vidhet me kërcënimin e armës. Absolutisht. Tani, absolutisht, tashi neve, ju lutem. Tashi neve këtu, janë kërcënuar me armë. Ju lutem. Neve këtu jemi vetëm kontrakt këtu tek firma. Jemi, ju lutem, neve këtu jemi për Zoj, ju lutem. Neve këtu jemi për të thënë të vërtetën dhe dashi të flasim në amulli për këto gjëra, mu nuk më duket e drejtë. Me fakte dashi është gjithsesi faleminderit.
Faleminderit. Përshëndetje, un jam administratorja e kompanisë Rozafa. Kam filluar punën njësoj si të gjitha këto punëtorët që neve kemi mbrapa. Domethënë, çike pjesa e peshkut, i kam kaluar gjitha proceset teknologjike dhe dua dal më tepër tek pjesa që juve saksua pak më parë tek ndotja e ujit. Atëherë, ku pretendoni juve që ka ujë të ndotur? Kur realisht nuk është ujë ndotur. Për lumi shkumbin. Atëherë, neve kemi këtu, do parashtroj çështjet, kemi 5 puse që neve i kemi të licensuara. Të gjitha kemi marrë me leje me çdo gjë. Ne nuk i kemi vjedhur ujin banorve si që ato pretendojnë që neve i kemi vjedhur ujin. Ku të gjitha këto punëtoret punojnë me procesin teknologjik të procesit të Karkalecit. Që Karkaleci vjen i zier nga anije tona, që nuk ka absolutisht jo kimikate, vjen dhe gjithashtu dhe nga anijet e klientëve tanë që vjen nga Veriu Europës. Edhe procesi është shkrirja e Karkalecit, është procesi i pastrimit Karkalecit dhe larja Karkalecit, që uj është i filtruar, që të kalon gjitha këto procesa. Për të kaluar të gjitha këto procese, uj duhet të kalojnë në disa filtra. Të gjitha puse tona pastrohen një herë në vit me sond. Janë marrë pajisjet më të mëdhaja për filtrimin. Ajo që hidhi në shkumbi nuk është e dëmshme, këtë po më thoni, sepse që keni hedhur, Atëherë, më dëgjoj një sekond të flasun. Atëherë, procesi i filtrimit të ujit është proces, do thoni që është pak i kush, normalisht që është, sepse është Karkalec, por është proces i pastër teknologjik. Është Karkaleci është 100% bio dhe është i padëmshëm. Është organik. Po mbetet e forta, lutem, sepse kemi parë. Mbetet e kush mbetet e forta? Punohen ata. Të gjitha mbetjet përpunohen. Neve kemi edhe një kompani që jemi kontratë, të cilën vina merr mbetjet bashkiake. Që përgjigje për këtë çështje. Të flas një minutë. Po. Un jam thjesht një punëtore. Dhe një qytetare Elbasanit. Dhe e di procesin e punës se kam 5 vjet që punoj këtu. Që ju thoni që është ndotja e ujit, nuk është. Për arsye, të lutem. S'po flasi specialiste sepse kam 5 vjet zonë. Dhe mos më ofendoni se juve keni të drejtën tuaj si gazetare, un kam të drejtën si punëtore. Një, e dyta, në qoftë se uji është i ndotur, në unë po të them me garanci të jemi ti gazetar dhe unë dhe ata zotrin që thonë dhe hedhin akuzat atila që duan të mbyllin biznesin, të mbyllin bukën e kalamajve tanë nuk është e drejtë. Për arsye në moment mbylljen e biznesit ti e shkan kërkuar këtë gjë të mos kërcënohen në pronën. Nuk ka asnjë mënyrë. Dgjoj, të lutem, prit. Në qoftë se dgjoj. Janë banorët që e kërkojnë këtë gjë, se këtu ushqehen mbajnë familjet. Banorët i fshatit janë dhënë në zonë dhe kanë 3 dylime 850 metra në këtë zonë këtu. Dhe zotrit që bëjnë fjalë, na kanë dhënë prej 30 vjetësh. Ne paguajmë tatimet dhe ato han provimin. Ku është drejta këtyre njerëzve? Edhe vini kërkojnë të të mbyllë fabrika. Turp të kenë ata pise. Turp të kenë. Dhe kërtoni ju ndotja e shkumbinit. Dhe ikim tani të dyja bashk. Të vemi të marri mujnë. Dhe në qofë se. Qa të komentoj videon? Nuk e vendoha u gjeshë. E ku shë shajë kërë në botës? Nuk i vjetë turpa. Po, të dy të ashtë të vemi të komentojmë të dy bashk. Do marri mujnë. Dhe në qofë se unë nuk e pi. Atë ujë që është ndotur, atëre juve do më pështyni të gjithë këtu. Po, ujë e vetes e lahet. Ujë lahet, zotri. Ujë kalon e ka qëdura. Kjo është shtjatë se banorë që në përpesë, për shkak se uj është i kujë dhe mbetje, i dhe jo me lakë se 5 km ka pompat kërësore të shtetit. Më fali sekund, uj është i kujë sepse ju nuk e keni idenë e procesit teknologjik të Karkalecit. Jeni të disinformuar, jetë se bashku, edhe prit. Ju lutem zonja, nuk e gjoj njëri tjetër. Dhe biznesmeni kësaj zone. Është do flasje si banori i zonës dhe si biznesmeni i zonës. Si banori i zonës, për ujin e pishëm, në momentin që kam marrë njoftim që nga fshatarja që po ngjoshim që gjej luca për mbrojtjen e pishëm,
personalisht e kam marrë telefon Gjeri Lucën dhe i kam thënë duaj një takim. E kam takuar, i kam thënë un jam banor i zonës dhe jetoj në këtë fshat prurin e Pishëm dhe prajën e Pastër. Për dy gjëra që banohet ankohë. Në momentin që lej takim me Gjergjin më thon, prurin e Pishëm, nëse kompania Rozafa do të preki ujin e Pishëm, sa të jem këtu drejtuesi administrativ i kompanisë Rozafa, unë do të përgjigjem jo fshatit, do jesh ti i pari si biznesmen i zonës që të ngresh gjithë popullin dhe të vish të bësh protestë ose revolt. Për pjesën e ujit, për pjesën e ndotjes ti ke të drejtë. Edhe unë si banor i zonës edhe jam ankuar për ndotjen. Në momentin që neve Luca ka një përpunim karakalet si mduket, diçka të tjilë, edhe ka një ndotje të zonës. Si përfaqësues zonës dhe si përfaqësues biznesit, e takuan dhe i thamë për zonën që jetojmë, po në ndotë ambientin. Dhe, me fjallin i Gjergj Lucës, dhe tani e ka bërë fakt të kryrë, ka vajtur diku në breg të lumit, ka bler një tokë që se ka asnjë me tapir, po e kishte zënë një fshatar i zonës, jo është vetë tu personi, ako është në fjalë. Është vërtet? E kishte mbjellë ulli. Është vërtet? Edhe Gjergji, po tishte nga ato tipa që do të merrte tokën e banorëve të fshatit, mund t'ia merrte edhe atij zotërisë, pa mbrojtje, pa krah, por i dha lekët pa tapi, ja blo, edhe po bën një godinë, do nxjerri pjesën e propunimit kakalecit në shkumbin. Tash ne jemi të plasim në pjesën e biznesit. Un kam një biznes vetë dhe kam disa punëtorë, jo sa Gjergji, pak më të vogël. Zona Labinoti ishte problem për punë, jo problem shumë i madh. Tashi ka ardhur Gjergji, ka punësuar nuk e disa njerëz, se tashi bëjmë shifra për të bërë për të fryrë. X punëtor. Do të thotë që Labinoti tashi nuk vuan më. Kam pas punuar diku në prevende të tjera, merrshin 150.000 lekë të vjetra, 200.000. Luca ka krijuar një standard, që marrin 300-400.000 lekë gjithë punëtorët e zonës. Tashi çdo vend ku ka zhvillime do ketë keq kuptime. Por ti që fole, to banorët që mend fjalë, nuk janë banorët e fshatit. Fshati jonë është 2000 banor. Unë jam një banor, jemi gjithë banor. Bravo. Tashi këto janë banorët. Edhe unë i përkra. Asnjë, asnjë. Ç'a vite shketi? Tashi me që te kush gazetare, te kush televizioni? Ka shumë rëndësi, me që ti ke video. Me që ti ke video, duhet shkosh video shumë biznese Çakut Elbasanit që ka 10 herë më shumë ndotje se këtu, edhe janë punësuar 10 veta. Tashi Luca po bën fabrikën që do të këto ndotje, ndoshta janë këto ndotje. Do t'i heqë këto ndotje, po bën një investim për këto ndotje. Më kupton? Tashi ti duhet të bësh edhe këtë pjesën, vetë ta filmosh tashi dhe fabrikën kur është dhe pjesën kur e kam marrë atje filmoj edhe shikoj. Po bën investim për fabrikën apo s'po bën investim për fabrikën? Në qoftë se ai po gënjen, s'po bën investim. Unë do jemi parë kësaj zone këtu që do ta mbledh gjithë popullin kundra Lucës. Por të flasim më në rregullave që na lejon ligji i natyrës. Këtu zotëria në fjalë u i ka marrë zot Labinoti të fush 1 metër tokë pa të drejtë. Qofse kanë një labinot fush dhe flet, që ti ka marrë një metër tokë pa të drejtë. Na kanë marrë tokë pa të drejtë. Kurse për zotrit janë pasatarët tonë dhe nuk flas dot se kush ka shqetësimet e veta. Ta janë shqetësime lokale. Zotri bashkia po bën një rrugë, edhe këto janë shqetësime lokale. Shqetësime sepse kanë thënë e banorëve të labinotit nuk është ujë pishëm edhe nuk është ndotje. Neve nuk dim se çfarë bëhet këtu brenda. Kur këtu brenda vin mira vizitorë që vizitojnë fabrikën. Këtu brenda. Labinoti. Të lutem një minutë. Kur janë gjithë këto punëtorë, edhe ju tregojmë. Prit një minutë. Të lutem një minutë. Mësoni një minutë. Dëgjoj. Parturpsia më e madhe. Të lutem. Parturpsia më e madhe është që thonë që nuk e dini ju se çfarë bëhet aty brenda. Unë jam një punëtore dhe ai zoti deputet ti vit turp. A dhe vit turp që jep akuzat atilla. Që Doçi. Luciano Doçi, Boçi që thot patrupsi më të madhe, që thot që juve nuk e dini se çfarë bëhet aty brenda. Këtu brenda. Vërtet Luciano mund të shprehet ashtu. Sepse Luciano nuk e ka marrë njëherë mundimin të vi, të marrë mundimin të vi të shikoj njëherë këtu brenda. Po nuk vin, sepse i dhëmin syt nga bukuria që është bërë këtu. Po këtu ai është bërë heroj më i madh kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe prandaj nuk e marrë njëherë mundimin të vi njëherë këtu. Dhe duan 3 dylyme 850 metra kanë prindërit e mi këtu. Dhe nuk kanë asnjë fillan që të mbjellin një rrej domate. Ku janë ato fisi që dalin? Tokosh, tapi toke. Që na kanë dhënë zotrit të fjalë. Pse po e tregoni? Po e tregojmë tani sa ato thonë që po zaptojnë Luca. Luca nuk ka zaptuar asnjë fillan tokë. Po kanë zaptuar ato. Për kundrazi. Të lutem, për kundrazi po i mban me bukë, po i mban me ushqim, po i mban familjes. Ti neve na kanë dhënë tokën, që kemi të mbjellim një pllëm. Gjej Luca. Ja ku kemi shkatron shkollën fakte, jo pellafe. Të lutem, shkatron taksat e shtetit vit për vit, i paguaj edhe tokën e gëzojnë ato.
Shkatroj shkollën e... Fat një bica! Ish polici! I paguim ne taksime, 30 vjet dhe atë hanë prodhimin. Sa zonjë? Po! Edhe se kanë tokë të tyre, është tokë e shtetit. Po! Me këtë ditë sot, mas 5 vit të shkujtu në atërë protesta këtu të kneve. Dhe du të din të gjithë këta, qyteta, të gjithë këta, që flasin dhe thonë që... Fillimisht ata që protestojnë nuk është grabitës, nuk është grabitës. Nuk është që kërkon të drejta rrugës e pëtokës, ata në ka zaptur tokën neve. Po, protestuesit e parë na ka marr tokën. Po, punoj se gjën më pastër se jo ne si e marrim. Jo, jo. Edhe ne po nuk na punon jemi. Një sekond. Është gabimi i më i madh. Gjë që Luca këtu ka ardhur si dordolec. I ka gjetur të gjitha të shkataruar me të rënuar me komplet. Jam punëtore prej 4 vitesh, banore qytetit Elbasanit, le e rrit në Elbasan, vi e punoj edhe ushqej familjen time, edhe këtu kam familje mbi 4 veta për shtëpi, për familje që punojnë, edhe është gjënaf që hudhin balt mbi kurrizin, jo, i sekond, edhe mbi kurrizin e Gjergj Lucës. Unë, i sekond, unë nuk e kam asfar asfis, ai është pronari im, por, një sekond, po, tashi jemi të atëru, për arsye, prit, një sekond, për arsye zemar, një sekond, për arsye, zoj dhe një minut, për arsye, se tu fliten, tu fliten shumë gjana, të pa drejta, thonë që ka gjana të pista, ka drogë, është gabim, let vita shikoj, qatë provojnë neve mëjnë në fabrikë. Kanë hedhur akuza, prit një minut, prit një minut, prit. Dhe kam tokë gjysi këtu, dhe nuk kërkoj se ka pas shteti rezervat që në ishit, ja ka lu në rëzafës, nuk kam posu asë një familjen time, por kam posu motra dhe zitë tanë. Ne kemi, ma tanë gurës kemi tokë, në ku me ligi 7501, nuk e fitu me gjysi sepse pagun të pagravët, fisi këtyne, qëtyne, taksat i paguin ne, taksat i paguin ne, tokën e përdorin ato. Nuk ne jepë një certifikat për kalaman shkollë, sepse s'paguim taksat. E përte? Tokën e marrin ato. Kusha to, zotri, kusha to? Zaptusit e tokën. Zaptusit e tokën, si pali një dalin, këta bis, kam të apin këtu. 2500 metra katore, unë, personalisht, taksat i paguin une, tokën e hanë ato. Sepse s'ka qytet, s'ka gjytarë. Në topografët, paguin topografët i hapin drejtën në tynë. Tokë është 7500 kemi në. I korruptojnë, në gjishtarë. Unë kam tokë këtu, nuk kam pusu vesës, kam kërku, por më pusu vesët e motë ato. Lutem, ku qënë pak. Kanë hedhur fjalë dhe thonë që Gjergj Luca prish shkolla. Ka prishë shkollën e Mengli. Gjergj Luca jo. Gjergj Luca është për të ndërtuar. Gjergj Luca ka ndërtuar shkolla brenda në Rozat. Dhe ata janë verbuar të gjithë ata që flasin kundra për arsye sepse janë verbuar nga bukuria që ka bërë Gjergj Luca brenda në Rozat. Dhe ato piktura tek ajo shkollë e Menglit i ka bërë punëtorët e Gjergj Lucës. I ka bërë dhurat dhe mos të thonë që... që është kriminel, e kemi pur si armik, se familja që thot si armik, ka qënë punëtor këtu, ka qënë shofer, dhe me patur pësin më të madhe, ka vajtur, ka gacmuar,